përfundon dekorimi i shtëpisë së bardhë për festa. Ditë më parë u bëhet ditur se në shtëpinë e bardhë kanë filluar përgatitjet e dekorimeve për festat e fund vitit. Ndërsa gjatë ditës së djeshme, zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Melanie Trump, ka njoftuar se gjithë stolisja e shtëpisë së bardhë është dekorimi që shënon këto festa të fund vitit tashmë kanë mbaruar. Veç të tjera, shpërpamjet mahnitse që po ngjajnë tashmë brenda shtëpisë së bardhë, dëshmojnë dhe videoja të cilën e publikoi vetë zonja Trump në rrjet.